Me datë 19 mars ishte dita ku u konfirmua influenca aviare, gripi shpendëve. Nga jo datë, në bashkëpunim me institucionet shtetërore si pas ligjit, bëm eliminimin e karkasave, pra e trupave të ngordhur, pulave dhe eliminimin e pulave të gjalla që ishin akoma stabilimente, si që kërkon ligji për të shënjohë virusin. Sot i kemi gjitha kapanonet bosh, dhe po sterilizojmë, po disinfektojmë, si që kërkon literatura veterinarisë. Tre muaj duhet të rinë pak në kapanonet bosh, mas sterilizimit, disinfektimit, dhe do rinisim ripopullimin e kapanoneve, dikun nga gushti i bie, më thëmë, tre muaj në kohë pak a shumë. Po presim nga shteti të ngrihet një komision vlerësimi, si që kërkon ligji, i cili duhet të identifikoj dëmin e shkaktuar dhe të shkruaj një proces verbal për këtë gjë, si dhe mund të përdorim për dëm shpërbim në një moment të dytë. Ne, normalisht, ligji edhe biznesi e kërkon që bilanci i dëmit ekonomik bëhet me koston e pulës në treg në momentin që po flasim, në momentin që kemi humbur pulën, dhe si pas kësaj metode, bilanci është diku ke 2 milion e gjysë euro, në të dëm ekonomik, pa logaritur fitimin e munguar nga mungesa prodhimit. E pasur aspo të transmitimit të gripit tek kolonësit e sakët? Rastet të transmitimit të gripit tek njerëzit nuk ka pasur historikisht të gripit të pulave. Jo më në Shqipëri, jo më rasti konkret. Nuk ka pasur në kaq histori sa ka gripi pulave, më duket një 70 vite ka që është kriju si virus, nuk ka pasur histori. Nuk ka pasur një rast vetëm që tjetë që është transmituar ka pasur, po që në rast që të ketë qenë që të ke pasur simptoma, ke personi nuk ka pasur. Nuk është... Ja, nuk... është teorik, teorikisht smundje zoonotike që transmetohet, praktikisht nuk ka rast. Dy gjëra që duhet ndarë. Para, stabilimentet tona nuk janë stabilimente për mish pulash. Pulat tona nuk shiten për mish. Është tjetër lloj biznesi ato pulat që shiten për mish, është tjetër lloj pule, gjithsesi. To janë pula vezësh. Është pyetje shumë e mirë se do krijoj vakum treg normalisht dhe ne të gjithë stabilimentet e përfshira që pak a shumë kjo për fatkeqësisht pasi u izolua pak me vones si virus, kjo do kapi pak a shumë gjithë stabilimentet e Shqipërisë, edhe do ketë një vakum paktën, të mund 50% e kërkesës do mungoj, e kërkesës tregut do mungoj në vazhdimësi, se duhet që edhe njerëzit tash të rifitojnë atë besimin e produktit vezës. Momentin e parë që do rifitojnë besimin dhe kërkesa do jetë normale, siç ka qenë në fillim, oferta e tregut do mungoj me të paktën 50%. Kjo do sjelli ngritje çmimesh të çuditshme nëse nuk menaxhohet në mënyrë dur. Si duhet menaxhohet në mënyrë dur? Menaxhohet me import. Gjithë stabilimentet e përfshira, më të mëdha, po tentojnë të plotësojnë dokumentacionet për të importuar nga vende të certifikuara, mundësisht Bashkimit Evropian, po nuk është e thënë, dhe nga stabilimente të cilat janë të certifikuar për të tregtuar në Bashkimin Evropian, që të Kërkim import, për cilin ju flisni, mund të përkthehet më pas në rritje të çmimit të vezës, apo para shumë do të jetë në një vende që kanë aktualisht vezë, ose që kanë pasur përpara rritjes së vendit? Ja, pasi ta shpjegova, normalisht tregu është kërkesë ofertë. Kërkesa në vazhdimësi, kur konsumatori i rikthehet atyre traditave të vjetra të konsumit vezës, do jetë shumë herë më e madhe se oferta nëse ne rrim tuku jemi. Pra do kemi, po ta them me kokra, 450.000 kokra munges në treg, në ditë. Qofse kjo munges që ndronë, sepse nuk ka import, çmimit do rritet 3 fish nga që jemi sot, normalisht, se nuk kemi qatë dëmë. Në qofse kjo munges plotësohet me import, normalisht çmimit do stabilizohet.
Kjo është gjithë. Ne si stabiliment konkretisht kemi edhe, kemi dy stabilimente, një stabiliment prodhimi në Gjatëzotaj të Durrësit dhe një stabiliment prodhimi në Vlorë. Stabilimentin e Gjatëzotës e kemi boshatisur totalisht dhe po e dezinfektojmë. Kemi stabilimentin e Vlorës me cilin po mundohemi të mbajmë tregun, por është e pamundur sepse prodhimi është shumë i vogël. Pra duhet se të bën të hyjë në port. Nuk ka asgjë tjetër.